أليف باتاتا جيب حاخا دلدا روزا سين شين صور نور دق ثم أين خين فاقف كفنا ميم نون هواوي أليف باتاتا جيب حاخا دلدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Të dashur shikues, mirë se po takohemi. Me gjas, kjo është ligjërata më e rëndësishme për arsye se këtu kemi të bëjmë me surën e parë të Kur'anit të ndeshëm. Cila është e surja Fatiha. Me fjalorin e popullit e themi Elhamdulillah. Prandaj pejgamberi jon alayhis salam ka thonë, s'ka namaz ai cili nuk e lexon surën Fatiha. Dhe në namazin tonë, muna me ndru diçka tjetër në lexim pas Fatihas, mirë po Fatihan nuk ka diçka që na e bën për me ndru ato. Jemi të qartë? Prandaj duhet të jemi të kujdesshëm dhe të vëmendshëm se si duhet ta shqiptojmë atë. Para vetë kemi surën Fatiha në formë të shkruar. Fillojmë ashtu siç e kemi mësuar besmelen. Bismi. Bismi. A lejo të themi bismi? Jo. Jo, për arsye se sini është shkronjë e lehtë. Dhe nuk lejo të shqiptojmë rënd. Gjithashtu, nuk lejo të zgjasim të themi bismi. Ashtu. Në më thonë, bismi. Nga mimi i cili ka kesra, e injorojmë elifin e parë dhe lamin e parë. Në realitet është një elif dhe dy lama. E injorojmë elifin edhe injorojmë lamin dhe shkojmë nga mimi me kesra tek lami i dytë i cili ka të shtid dhe është i vokalizuar me fetha. Bismillahi. Bismillahi, bismillahi, hi. Të jeni të kujdesshëm, të jeni të vëmendshëm, tek shqiptimi shkronjës hë. Do të kem një ligjërat, një tem të veçant, se si shqiptohet aja në fund të fjallës, por se këtu tjeni të kujdesshëm, të mos i bëni dy gabime. Gabimi por mundot me qenë Bismillahi. Jo. Ajo shqiptot hë. Sigur se shkronja hë në gjuhën shqipe, kemi thënë shkronja hë alfabetit Kur'anit, kjo është ma e shurdhëra. Po të njëjtën kohë do të jemi të vëmendshëm ta shqiptojmë atë, të mos e asimilojmë. Si të mos e asimilojmë? Bismillahi. Jo. Gabim. Por ta themi Bismillahi. Ashtu. E injorojmë elifin edhe injorojmë lamin se s'kan shenja të cilat lexohen. Kjo shenja këtu, julus, shiqoni, nuk lexohet as e, as i, as u, as n, as in, as un, por sikur don kjo shenjë më thon bëhu gati, se pas me e ose ka sukun, ose ka të shtid dhe duhet të alidhësh fjallën. Për fillim, që të shenë kështu kuptane. Për fillim, këtë shenë kuptane, pas meje është ose një sukun, ose një të shtid dhe bëhu gati të alidhësh fjallën me të. Pasoj, duhet lidhët këtu. Pas kësoj, duhet lidhët të rëja. Rëja, ka të shtid, dhe kur ka të shtit, kemi thënë, tjetër sohet. Nga ro, bëhet ro. Kemi përmend, shqiptohet vetëm një rë. Jo Bismillahirrahmani, në asnjë mënyrë. Sikur nuk lejohet të themi Bismillahirrahmanirr. Jo, është e tepërt. Shqiptohet një rë me të shtit. Bismillahirrahmanirrahim. Nunin e ka bo për bukur shkrim. Ndërsa, nuk
lejohet ta zgjasim nir rahim. Pse për zgjat? Se ka bo kjo zgjat. Jo, jo. Nësë një mënyrë. Nëse vjen ja, shkërnja ja pa pik, e pa vokalizuar, atëherë do më thonë, zgjatët për ndryshe, në këtë rast dhe rastet si kur këto, kur bëhen për bukur shkrim, nuk lejohet zgjatja e tyre. Jemi të kjartë? El hamdu. El hamdu. Të jeni të vëmendshëm. Mbi sukun nuk lejohet në asnjë rast, në asnjë mënyrë, në asnjë vend të bëhet një tingull, sikur se në gjuhën shqipe ë, el ham. Gabim. Me përjashtim shkronjat e kalkalës që do t'i mësojmë, do të kemi një ligjëratë të veçantë. El hamdu. Elhamdu, elhamdu, ha, hamdu. Shqyqoni, ne ime mësuar, sukunat i kem të rumbullakët. Në këtë shkrim, kë është sukun, kë është sukun. Në më thonë, pak më ndryshëm, por se rolin e ka të njëjtë. Elhamdu, lillahi, lillahi. Lillahi, lillahi, jo lillahi, jo lillahi e as lillahi, por lillahi. Rabbil, rabbil, rab e kap eron me bë, sepse e ka të shtidin dhe shkon drejt në sukun. Rabbil. Alamin. Rabbil alamin. Rabbil alamin. E lezojmë tër ajetin? Elhamdu lillahi Rabbil alamin. Pse kemi zgjata ajnin? Nga se na ka ardhë kjo pjesa, kjo shenja, e cila e kishte funksionin e elifit të plot, e cila detyrimisht e zgjat sa dy takte. Rabbil alamin, Errahmanir Rahim, një e cikur se kjo pjesa të cilën e përmenëm më herët. Errahmanir Rahim, Errahmanir Rahim, Errahmanir. Jo, të jeni të vëmendshëm, të jeni të vëmendshëm, kur dëshironi të shqiptoni një shkronjë bukur, të shqiptoni ashtu si kërkohet. Masu mundoni me e shqiptu më te përse që kërkohet. Qfar duhet të them? Errahmani, heja është elmajt, si kur se këtu. Shpesh ndodhë, kur kandidati të mundu me shqiptu shkronjen mirë, kësaj hës këtu i jep teshtit. Gjë që është gabim. Errahmanir Rahim. Pse po bënë kështë? Po mundohëm të shqiptaj hën mirë. Gabim. Qdo herë kemi përmen dhe eri për sërisim shkronjat shqiptani natyrshëm. Errahmanir Rahim. Errahmanirrahim, maliki, maliki, jew, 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 jo, o, jew, gabim, jew, jo, jew, middin, maliki, jew, middin, A lejo të themi maliki jau middin? Nas një mënyrë. Jau e, fetha, jau middin. Ashtu. Vazhdojmë tutje. Ijake, ijake. Shkronja ja ka të shtit dhe ka vokal të gjatë. A, ijake. Kujdes. Mos e humbni të shtidin gjatë shqiptimit, me bo iake, iake, pa të shtit.
sikur që du të keni kujdes që atë të shtid në bishkronin jë mës të te proni. Si te prot ajo? Te prot nëse themi i jake. Na budu, na budu ajni me sukun, na budu. Wa i jake, kujdes. Nuk gudzoni ta lidhni me të shtit dalin, me dhamme, me vavin. Me i dhonë vavit të shtit. I jake na budu we, gabim. I jake na budu we. Ha, we. We, të jeni të vëmendshëm, edhe njëherë po e përsërisim, sikur se thamë këtu, kur është kronja, kur është fetha, qoftë mbi vav, qoftë para vavit, kur vavi ka sukun, kujdes, nuk guxoni, dhe nuk guxojmë ta shqiptojmë, o, që jemi mësuar shpesht ta dëgjojmë, wo, në asnjë mënyrë, we, we i jake, jo, we i jake, po njëjtë thash, nuk the njëjtë, Wa iyyaka wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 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 sini do të shqiptohet leht nasta'in kujdes dëgjon ka raste kur dëgjon Në shprehjen e parë, iake e formon edhe shqipton bukur, tamam si kërkohet, iake na'budu, ndërsa kur vjen, po në fjallën iake, në rastin e dytë, e harën të shtidin fare. Iake na'budu, wa iake nesta'in, gabim. Wa iake, jo, por wa iake nesta'in. Absolutisht njëjtë, sikur, pjesa e parë të cilën e përmenëm. E kemi të kjarë dhe këtu? Vazhdojmë tutje. Ihdina sirata. Heja shkronje e leht. Ihdina sirata. Ihdina sirata tal mustaqim. Mustaqim. Herën e kalume, falëm, se si duhet të shqiptohen shkronjat e rënda. Dhe e pesta prej tyre ishte, shkronja e rënd shqiptohet mëse leti në tri raste dhe njëna prej tyne kur ka i të gjatë. Mustaqim. A bënë kështë? Jo. Por do të themi, ihdina siratal mustaqim. Mustaqim, aq lehtë, sa që vetëm du të dallo që është shkronje e rëndë. Bukur shumë. Sirata alladhina an'amta alayhim, sirata alladhina an'amta alayhim. Sirata alladhina Nuni me elif nuk ka mundësi dhe nuk lejohet në asnjë mënyrë të bashkohen duke i dhënë elifit të shtit. Sirata alladhina smundësh del gabim. Siç është gabim të hahet ajni, të fshihet ajni. Enamte Ajni me ufshi nunin mja qitë fethan. Gabim, edhe jo pak herë dëgjëm enamte. Enamte, enamte, enamte. Gjithë se cilën shkronje e shqipton sa kërkuat. As ma shumë, por as ma pak. Enamte alejhim, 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 jo alejohim. Të jemi të kujdeshëm.
غير المغضوب، غير الغاية، غير الغاية، ريل بساتو ايا اسنيار، غير الغير الغير المغضوب، مغضوب عليهم ولا الضالين، ولا الضالين، ولا الضالين. Në lidhë me që ato që ka u spjegu ma herët, a ka diçka të pakjartë? Çdo sen është e kjartë? Po. Në rregull. Atëherë, para se të përfundon emisioni, a muj me bo një sen që unë me e lexu një herë një ajet dhe të njëjtin ajet bashkarisht me përsërit. Jemi gatshëm? Të gatshëm? Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين اشتكيت Në rregull. Të dashur shikues, kjo ishte në lidhje me surën Fatiha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.